është. Adisi ka qenë një farë lloj xhokeri në lojën tonë dhe gjithmonë mendimi jem ka qenë edhe osht që ai ka qenë lojtari i pesës parë, po unë ato e kom pas si një xhoker se sa herë ike ai e ndrojke, ndrojke diçka në lojë edhe në të gjitha lojët të cilët i kemi pas, që ato që the ka qenë vendimtare kanë qenë ato gjujtjet për tre poena të tij. Nëse punon, nëse punon shumë, atëherë mundet me shkëlqy, po mvaret prej tij, pa punë nuk ka kurgjo. Qysh thojnë n'Gjakovë, mos t'u rrit menja. Ajo mvaret prej tij, unë mendoj që atij djalit nuk, nuk është djalë që i rritet mendja dhe nëse punon edhe në të ardhmen ju e patë edhe ndeshjen mbrama ai ka qenë startus, ka qenë pesëshe të parë. Gjatë tërë vitit kom thonë që ai është lojtari i pesëshes parë, po për arsye taktike e kom rujt. E ki pas lojtarin e gjashtë Arta? Po, po, muj me thonë që po, se të gjitha lojt kryesore me inkuadrimin e tij diçka ka ndru.